Horoskopi ditor, e njëjtë 7 dhjetor 2017. Dashi, nëse nuk fiksoheni pas disa të metave të vogla të partnerit tuaj, atëherë jeta juaj në çift do të jetë shumë e bukur nga më parë. Në të kundërt, do të ketë mosmarrveshje. Beqarët nuk duhet të abuzojnë me joshjen dhe nuk duhet u besojnë të gjithë personave. Financat do ekulibrohen më shpejt nga sa mendonit. Do të arrini të kryeni shpenzimet e nevojshme. Demi. Jeta juaj në çift do të jetë aq e bukur saqë do t'ju mbush zemrën plot gëzim. Priten emocione të njëpasnjëshme, kështu që shfrytëzoni çdo sekond. Beqarët do të kenë vetëm disa pëlqime, asgjë më tepër se kaq. Më vonë mund të ndodhin propozimet. Bëni durim. Financat do të përmirësohen menjëherë fal një trashëgimie që do të merrni. Binjakët. Pritet një ditë mjaft e qëndrueshme për të gjithë ata që janë në një lidhje. Komunikimi dhe bashkëpunimi do të jetë mjaft i mirë. Beqarët do të afrohen shumë me një mik të vjetër dhe shumë shpejt do të fillojnë një histori të bukur dashurie me ta. Gjendja financiare do të jetë duke u stabilizuar. Mos kërkoni menjëherë të pasurojeni sepse nuk do t'ja dilni dot. Gaforia. Do të ketë disa mosmarrveshje të vogla sot në jetën tuaj në çift. Dhe duhet të tregoheni tepër të kujdesshëm. Mesdita dhe pasdita do të jenë më të qeta. Beqarët duhet të pranojnë çdo lloj ftese dhe do të njihen me persona të rinj. Vetëm kështu mund të krijojnë një lidhje së shpejti. Financa do të mbeten në të njëjtën gjendje si më parë, pa asnjë lloj ndryshimi. Luani. Dita e sotme do të jetë mjaft delikate për ata që janë në një lidhje. Mund të thoni gjëra të gabuara të cilat do e prekin tej masë personin që keni në krah. Beqarët nuk do të jenë në humor për të kërkuar dashurinë dhe do të qëndrojnë vetëm. Financat nuk do të jenë shumë të mira, megjithatë, edhe me aq sa do të keni, do të mund t'ja dilni, po i menaxhuat me kujdes. Vigjëresha. Yjet do e mbrojnë gjatë gjithë kohës jetën tuaj në çift, kështu që pritet që mjedisi të jetë mjaft i ngrohtë. Do të merreni vesh për çdo gjë me partnerin tuaj dhe do të argëtoheni pafund. Beqarët do të ndërmarrin iniciativa për ta ndryshuar statusin dhe do t'ja dalin mbar. Perspektivat financiare do të jenë gjithashtu të mira. Do të jeni akoma edhe më të qetë. Peshorja. Nuk do të jeni në humor shumë të mirë gjatë kësaj dite dhe mund të keni dhe konflikte me partnerin. Asnjëri dhe as tjetri nuk do të hap rrugë. Beqarët do të bëjnë për vete shumë persona, por në fakt asnjëri nuk do t'i plotësojë të gjitha kërkesat që ata kanë. Yjet do të jenë ata që do t'ju mbështesin në planin financiar dhe do t'ju tregojnë rrugën që duhet të ndiqni. Akrepi. Ditë plot me ngjyra kjo sotmja. Për të dashuruarit, shumë gjëra do të fillojnë të ndryshojnë një herë për gjithmonë në jetën e tyre. Beqarët do të kenë plot surpriza, të cilat do t'u ambushin zemrën plot gëzim. Shfrytëzojini deri në sekondën e fundit. Në planin financiar nuk do të ketë asgjë për t'u shqetësuar sepse gjendja do të jetë mjaft e stabilizuar. Shigjetari. Sjellja juaj përkundrejt personit që keni në krah do të lërë shumë për të dëshiruar gjatë kësaj dite. Ndryshoni sa pa qënë shumë vonë. Beqarët do të realizojnë disa takime impresionuese të cilat shumë shpejt do të shëndrohen në histori, dashurie pasionante. Financat do të mbeten të paqëndrueshme. Marja e duarve nuk është një zgjidhje mirë, prandaj bëni kujdes. Britsjapi. Nuk do të mund të qëndroni dot indiferent ndaj disa personave të jashtëm që do t'ju joshin gjatë kësaj dite dhe ka rrezik që ta tradhtoni partnerin tuaj. Beqarët do të fillojnë menjëherë histori dashurie të çmendura të cilat nuk kanë për të shkuar gjatë. Në planin financiar do të keni goxha vështirësi, kështu që duhet me patjetër të mendoni mirë për para se të kryeni shpenzime. Ujori. Pas një periudhe paksa delikate, sot gjëra do të vendosen në vendin e duhur për ju të dashuruarit. Do i kuptoni gabimet dhe do të mundoheni t'i ndreqni ato. Beqarët do të kërkojnë dashuri me shikim të parë, por do të jenë të pafat. Financat do të jenë po të njëjtat. Mundohuni ta mbani gjendjen të stabilizuar, sepse shumë shpejt do të keni nevojë etike për para.
peshqit. Asnjë planet nuk do të ndikojë negativisht sot në jetën tuaj në çift. Prandaj gjërat do të shkojnë më së miri. Disa do të kenë dhe mbrëmje romantike. Beqarët do të qëndrojnë sërish vetëm sepse mundësitë nuk do të jenë as pak të mira dhe më mirë vetëm se sa të vuani më vonë. Në planin financiar duhet të luftoni fort me veten që të mos shpenzoni shumë më të mëdha.